Ne jemi gati të fillojmë kyrjet edhe për këtë emision. Lidhemi drejt për drejt me Vlorën Besi, se ti nuk e di, po një emision i ri ka nisur në Vlorë. Nuk pas kanë investuar. Një korik. E gjeta. Good morning. Bonjour. Çfarë ndodhet? Ku di unë? Ketal amigo. Ketal motra. Rishikohemi miqi dhe këtë të hën në puntatën e Agon në Blu. Jemi fillim muaj data 1 starton me puntatën dhe javën. Një korik Viola. Një korik, e pa besueshme aty shok. Si erdhi kjo ditë? Apo startuar, po ecën mrekullisht mirë. Është mirëpritur nga të gjithë ju dhe ju falenderojmë përzemërsisht. Po zjarri jeni po ha. Viola Skënderbeu të fiket është, sigurt do ta marrë fjalën këtu tjetër. Si thish bëra i dhe. Çdo herë dhe në çdo event tjetër, por si vjet Vlora është dhe qyteti europian i sportit. Pajse erdhi rada. Normal që janë gjëra të mira këto aktivitete, e zhvillojnë jetën e sportive, turistike, imazhin e Shqipërisë, do një ndim gjithmonë. Në pak fjalë na kanë pushtuar. Kush është? Italianët, Ukrainasit, Ukrainasit na kanë pushtuar. Në Vlorës, edhe shtetas të tjerë. Na sulmojnë nga dorë. Por kjo është gjë e mirë. Kjo është gjë e mirë pushtimi. Ne duktuar pikërisht nga italianët. Në pak fjalë në Vlora ti Viola, ngatroj emrin, ose ka emocione. Na ngjeli te Vlora më vëlla. Ngjeli Vlora në fyto vëlla.